Shithë mbrëmje sot në transmitime e cila konsiderohen pa frikë maraton, me analizat ftuar në studio. Megjithatë, ne do na nisim që nga ky moment për të parë dmërinë e informacioneve, mënyrën se si po performojnë dy kandidatët, çfarë ka specifike në sondazhe, çfarë do thotë për Shtetet Bashkuara të Amerikës, por mbi të gjitha edhe për mbarë të globin. Është bashkuar me mua në studio zoti Fatmir Mediu. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se u gjeve. Çfarë ka specifike, si i ke parë apo çfarë po ndodh sot në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Siç e thatë ju, është një ngjarje jo vetëm e veçantë në Shtetet Bashkuara të Amerikës pa në kontekstin e zgjedhjeve, por edhe për gjithë globin pa në kontekstin e problematikave që shoqërojnë Shtetet Bashkuara të Amerikës, por dhe politikën globale përgjithsisht. Janë zgjedhjet më problematike që un kam parë në historinë të paktën 30 vjet që ndjek politikën amerikane. Me një konflikt të shfaqur, por që besoj edhe me një lloj krize që shfaqet në aspektin social, traditës dhe politikës dhe ekonomisë amerikane. Dhe të gjitha këto kanë krijuar një kompleks marrëdhënies, do të thonë një lloj puzzle-i një çik të vështirë për të dhënë përgjigjen e duhur. Ka një tendencë të demokratëve për të lëvizur në pozicione shumë të majta, për shkak të rrymave që mbështesin që janë Black Lives Matter, Antifa, edhe disa kongresmenë dhe senatorë, do të thonë, të kësaj linje, duke përfshirë këtu Bernie Sanders e Cortez, kongresmeni atë është më e njohur. Dhe nga ana tjetër kemi, do të thonë, grupin konservator republikan, të drejtuar nga Trump, e cili do në një lloj mënyre theu dhe traditën e marrëdhënisë republikane, e cila tenton rreth parë do të tek ideja Amerika e fuqishme dhe pastaj janë dytësore marrëdhënitë e tjera. Pra një herë kthimi i besimit të votuesve dhe qytetarët amerikan, rishikimi i disa marrëveshjeve ndërkombëtare dhe sidomos marrëveshjet tregtisë apo organizatave të cilat kanë treguar probleme në funksionalitetin e tyre, dhe roli i Amerikës të vënë si lider global jo në mënyrë multilaterale dhe bilaterale, por më tepër në mënyrë unilaterale, sidomos për lindjen e mesme, krizën me Iranin, me Korenë e Veriut, edhe në siç ishte apo me Sirin, me Kinën, me Rusin, pa i ecur asaj që ka qenë tradicionale në raport me Europën apo Aleancën Atlantiku të Veriut. Pra ka disa çështje të cilat janë në aspektin politikës brendshme, aspektin politikës jashtëm, të cilat kanë ngritur shumë pikpyetje. Për dy kandidatët, do të thonë qoftë sikur ndryshoi presidenca Trump, kush do të jetë qasja e administratës së re në raport me aleatët tradicional, me organizatat ndërkombëtare, me vendimet që ka marrë Trump, sa të rikthyeshme, sa të parikthyeshme janë edhe kështu me radhë. Zëvendi, sa do t'i besojmë sondazheve, sepse thënë qendrimet ndahen, janë apo si janë të besueshme, ndryshojnë, duket se Biden është favorit paktën deri më tani, por që janë saktë, sepse nëse dimë se çfarë do të ndodhë, dhe paktën analistët dhe njohësit e mirë të këtyre procesit thonë se ky do të jetë një proces i cili do të zgjasë nga mënyra se si edhe është votuar paktën deri më tani. Shiko, Trump ka thyer tabu dhe në 2016 i theu këto tabu. Don Trump erdhi nga jashtë politikës Republikane, u bë kandidati favorit, u bë presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës, duke thyrë sondazhet në raport me pritjet që ishin për kandidatin për president atë zonjën Hillary Clinton. Dhe sondazhet, do të thonë, ishin gabuara, por duhet të shikojmë edhe në kontekstin e kompleksitetit që ka procesi zgjedhor në Amerikë. Pra nuk kemi të bëjmë me votë popullore, por të kemi të bëjmë me votë të kolegjeve elektorale. Dhe kolegjet elektorale shkojnë sipas numrit të elektorëve në çdo shtet. Dhe ajo që është sot gara, do të nështë edhe duket që ka shtetit që janë afër në polet, cilat mund ndryshojnë, si pas historisë 2016, dhe diferencat cilat shikojnë si të vështira për t'i përmbysur. Dhe lufta po bëhet kryesisht, do të në pjesën e verilindjes, do të është atë Shtetit Bashkuarat Amerikës, në Wisconsin, në Michigan edhe në Pennsylvania, ku pretendohet që Trumpi, do të në deri mbrëmdare, ka luftuar dhe po lufton shumë fort në Pennsylvania, tenton që të mbajë një raport, do të thënë, me Wisconsin, kur diferenca është më e madhe në Michigan, dhe në njëjtën kohë një lloj agresivitete, një kërkesë për ndryshuar, të them, demografinë e zgjedhjeve, do në zonën e Gjorgjisë, që ka qenë gjithkohës republikane, në zonën e Floridës, që ka qenë favorit Trumpi, apo edhe në zonën e Arizonës. Dhe në Florida që përmendët ju, se kam disa dhëna që edhe ndoshta mund t'i keni parë, po gjithsesi për televizionistët, Biden kryeson me 1.8%, në Pennsylvania 2.6%, po Biden në Michigan i me flas për Biden pra 5.1%, Karolina e Veriut 0.2%, dhe Arizona 0.9%. Sa të rëndësishme janë të gjitha këto që përmendët ju, do të thonë janë brenda marzhit gabimit, ose zgjedhjet 2016 kanë provuar që edhe marzhe më të ndase kaq, do të thonë kanë provuar në rezultat kundërt. Pra, dhe duket që ka një ngushtim të diferencës ndërmjet Trump dhe Biden. Do të thonë politikat që janë fokusuar në dy drejtime,
Trumpi do të duke përballuar pandeminë me hapjen e shoqërisë dhe ekonomisë, jo mbylljen e saj, jo si le shkatrim. Biles tremujori I tretë I ekonomik në Shtetet Bashkuara të Amerikës është rritur me 30% që jep një kredo politikës ekonomike dhe rregullat që ka vendosur Trumpi, ndërsa Biden I është më tepër në një politikë e cila ka të bëjë me mbylljen dhe me kujdesin për pandeminë, pastaj duke parë efekte tjera ekonomike dhe sociale. Dhe kjo është betejë që bëhet sot për sot. Do të thotë nuk ka pas një debat në çështje të tjera, do të thotë çështja është ekonomia dhe ardhmja e Amerikës nga ana e Biden për ballimin e pandemisë. Dhe ky ka qenë fokusi I debatit të bërë sidomos në ditët e fundit. Dhe Biden ka përdorur një mesazh do të thotë për bashkimin e Amerikës, pra jo një Amerikë ndarë, por një Amerikë më bashkuar në marrëdhëniet politike, por që nga mbrapa ka një marrëdhënie e cila si them e vendosëm pikpyetje këtë qëllim tim, që është do të thonë një lloj politike tërësisht agresive e majtë. Dhe ajo që është shqetësuese nuk është vetëm kush do të jetë rezultati I zgjedhjeve në opinionin po flas të amerikanëve ndërkombëtar, por çfarë do të shoqërojë mbas zgjedhjeve. Po, se ka nisur të merren disa masa, Trump duket sikur ka dhënë mesazhe për avokatët e tij në mënyrë se si do ta vijojë këtë betejë për tej procesit. Çfarë do të thotë kjo, zoti Mediu, është e pranueshme për një superfuqi si Shtetet Bashkuara të Amerikës se do ta lexojë mesazhin. Do ta shikojmë se çfarë ka ndodhur. Do të thonë, nëse këto që quhen mellim, do të thonë votimi me nëpërmjet postës, ka qenë një numër të kufizuar kohën parë dhe ka bërë të mundshme që rezultati I zgjedhjeve dali brenda natës. Shumë shpejt, me përjashtim të atyre që kanë qenë, do të thonë jashtë të Bashkuarit të Amerikës që kanë ardhur më vonë. Do të thonë fakti është që do të thonë një pjesë e madhe atyre që kanë qenë votues dhe 93-94 milion kanë votuar përpara se do të fillojë procesi votimi që fillon sot në mëngjes. Dhe kjo do ta bëj shumë më të vështirë si proces numërimi në kohë. Dhe kjo ka qenë sfida që Donald Trumpi ka vendosur shtetit që duhet patjetër ta mbyllin procesin numërimit në mënyrë që të shmangen, po flas pretendimet ose mundësitë e abuzimit për me procesin e votës me postë. Nga ana tjetër, dua të kujtoj që ky proces do të zgjas për 3-4 ditë dhe gjithë debati është, do të thonë, kush do bëj vlerësimin e zgjedhjes dhe si. Mund ketë një përfundim të procesit numërimit të votave për ato që ka shkojnë dhe votojnë në ditën e sotme të zgjedhjeve dhe nga ana tjetër do të shikohet pastaj si do procedohet me pjesën tjetër. Shumë do me thënë se është pjesëmarrje në votime sot. Nëse do ketë një pjesëmarrje masive sot në ditën e zgjedhjeve, kjo shkon shumë në favor të Trumpit. Sepse është baza republikane e cila do të thënë ka qenë më hezitante për sa I përket votimit me postë. Pra, them gjithë këto, unë nuk mendoj, por megjithatë duhet të shtoj atë që thash më parë. Nuk mendoj që është shqetësim vetëm do të thënë debate që po bëhen rreth votimit, kohës kur do shpallen rezultatet. Ai që është problemi më I madh është rikthimi I protestave të dhunshme. Dhe po të shikosh në Washington, New York e në disa vende, të gjitha bizneset kanë marrë masa për të vendosur bariera mbrojtëse në mënyrë që të mos u shkatërrohet biznesi. Dhe ka një histori, do thënë, të dhimbshme, do thosha, gjithë këtyre kohore për protesta të dhunshme, të cilat padyshim, do thënë, nuk janë ajo shfaqja e që kemi parë në Amerikë. Kjo ka ardhur nën justifikimin e dallimeve dhe problemeve racore, dhe do të në cilat pastaj kanë nga mbrapa edhe mënyrë pa diskutueshme backgroundin politik. Në kupte. Ndërkohë, zëmë çfarë do të thotë për Shqipërinë fitoria e Biden apo e Trump? Sa e rëndësishme është dhe për gjithë rajonin në faktës, është rëndësishme për ta parë pavarësisht se politikat apo qëndrimet e Shtetit Bashkuar të Amerikës nuk është se ndryshojnë në 4 vite kundrejt vendeve si vendi ynë apo Fatkeqësisht, ne shqiptarët nuk kemi kapitalizuar shumë raportet elektorale për t'i kthyer në interesat e vendit tonë. Ne kemi komunitet të gjerë dhe me ndikim, sidomos zonë në Michigan, Wisconsin, edhe në Pennsylvania. Por mungesa e organizimit ose angazhimit edhe të politikës për të arritur që të ketë një marrëdhënie të shëndosh me këtë pjesë shqiptare që jetojnë në emigracion, ka bërë që do të ketë një çfokusim të vëmendjes. Por ka edhe një tjetër, pjesa më e madhe e shqiptarëve në Amerikë do të dinë se kush është raporti I tyre si amerikan dhe duan pashu të vlerësojnë dhe kush është edhe raporti I tyre si shqiptar për të ndikuar në rajon. Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë qenë aleati shqiptarëve, do në gjithë historinë e tyre, por për fatin e keq asnjëherë nuk kemi nxjerr përfundimin pse dhe si duhet të komportojmë veten tonë për ta kapitalizuar këtë marrëdhënie. Joe Biden ka një histori të gjatë në politikën amerikane, do në rreth 48 vjet. Dhe në këtë periudhë aktiviteti I tij politik Joe Biden, senator, ka qenë një nga senatorët më të involvuar me çështjet e rajonit dhe të Ballkanit dhe çështjet shqiptare. Ka qenë një mbështetës I çështjeve shqiptare. Kam pas fatin dhe kënaqësin ta takoj zotin Biden bashkë me zotin Berisha, do të thonë para disa vitesh kur ai ishte zëvendës president dhe angazhimi I tij për çështjet shqiptare ka qenë maksimal. Ka edhe një raport edhe më personal, nëse e keni ndjekur, do të thonë për shkak se
djali i tij, i cili ka qenë prokuror dhe ka shërbyer në Kosovë, pasi humbi jetën, do të thonë, ka pasur një vlerësim nga autoritetet e Kosovës. Por, pashtu ka dalë kote fundet dhe me një politik që ka të bëjë me zgjidhjen e çështjes së Kosovës, dialogun me Serbinë, pra që është një nga çështjet që shqiptarët duhet i prekupojnë në këtë pikpamje. Dhe kjo doli edhe si alternativë mbasi, do të thënë, mbas marrëveshje u nënshkrua në shpinën e bardhë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Po dhe Trumpi ka treguar një lloj pragmatizmi, do të thënë, mbi cilën duhet gjykojmë ne si shqiptar në vlefshmërinë dhe në marrëdhënien që duhet krijojmë me shpinën e bardhë. Ajo që vore për shembull, dje për shembull një miku im në Shtetet Bashkuara të Amerikës që ka qenë në Foreign Council më dërgoi një video të zotit Grenald që në një takim me komunitetin serb në Wisconsin. Ku i shtynë ata për të votuar për Trumpin me idenë që shiko, çdo rezultat pozitiv i Trumpit do të ishte një raport pozitiv edhe me Serbinë. Dhe ka kohë që është krijuar një raport pozitiv në Shtetet Bashkuara të Amerikës të Serbisë nga një raport armiqësor në një raport shumë më do të thotë decisiv dhe favorizues. Dhe kjo jo për shkak se komuniteti serb në Amerikë ka bërë një gjë të dallueshme, po për shkak sepse politika serbe e mbështetur me naivitet apo do të thonë për qëllime personale nga Shqipëria, nga Tirana, nga zoti Rama, et aktor tjerë rajonal i ka shërbyer politikës serbe. Do të thonë portretizimi i Vučićit si njëri i dialogut, njëri i konsensusit, i stabilitetit rajonal në raportet të mira me kryeministin shqiptar etj etj, ishin sa naive dhe në dëm të interesave shqiptare. Dhe kjo u përcoll jo vetëm në Europë, por në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por mos t'ju them që ka pas një grup politikanësh në rajon që së bashku me Vučićin kanë bërë një lobbying, do të thënë me grupe të përbashkëta të interesit politik edhe financiar në Shtetet Bashkuara të Amerikës që ka ardhur në dëm të autoritetit dhe vlerës që kanë shqiptarët. Për faktin se Vučići ka shfrytzuar këtë pozitivisht, jo vetëm interes të tij, por edhe interes Serbisë, në një kohë që tanë dhe kanë bërë vetëm dhe thjesht për të pasur ca foto për të treguar që do të thënë nga kundërshtar Trumpi në vitin 2016 me fjalë më banale u bën miq më të mirë Trumpit. Ideja është si e shihni ju sjelljen e politikanëve shqiptar kundër Shtetit Bashkuar të Amerikës në këtë proces zgjedhor, përveç asaj se çfarë përmendëm dhe çfarë ka ndodhur në 2016-ën. Shikoj, sjellja në 2016-ën, por edhe sjellja e politikës shqiptare, do të thënë përgjithsisht në raport me Amerikën, duke tentuar që thotë ky është raporti që kontrolloj unë jam miku i këtij, unë e bëj këtë etj, është pak infantile. Është shumë infantile. Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë një interes strategjik me Ballkanin edhe në mënyrë të veçantë me Shqipërinë, si aleat, do të thënë të tyre historik. Dhe në këtë këndë vështirë do të shikojmë se kush janë raportet tona. Mos harrojmë që Ballkani është një vatër debati shumë i madh ndërmjet Rusisë, po flas Kinës për interesa ekonomike, Rusisë për interesa gjeopolitike dhe ushtarake, edhe Turqia. Dhe brenda kësaj, Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë interesa e tyre, biles kanë filluar dhe janë shumë agresiv në çështje të cilat janë të interesit pikpamje sigurisë, që është rrjeti i sigurt 5G, apo politika e 3D-teve lançuar nga Atlantic Council. Ku brenda saj ne duhet shikojmë organizimin dhe gjykimin ton politik. Por do të thosha që për fatin e keq ne asnjëherë nuk kemi ditur të kapitalizojmë marrëdhënie, qoftë njerëzore, qoftë politike. Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë ndihmuar në të gjitha proceset tona, që nga pavarësia, çlirimi i Kosovës, presidenti Bush ka qenë këtu ka deklaruar krah zotit Berisha, pavarësinë e Kosovës dhe mbështetjen për NATO-n, dhe ne nuk i kemi dhënë vlerë asaj që ishte, do të thonë, do të thosha për herë të parë historinë politike të Shqipërisë. Forcën tonë për si vend antar i NATO-s me drejtën e vetës për të ngritur në maksimumin e duhur, do të thonë pozicionin ton gjeopolitik në rajon dhe në interes të Shqiptarëve. Çfarë ka ndodhur në gjykimin tuaj? Pse ka ndodhur kjo? E ke marrë ndonjëherë për granted, do të thonë mjafton të shkojmë bëjmë fotografi pa ditur se ç'trajtojmë, ç'diskutojmë. Do ka pas momente kur për shembull, po e marr fare në mënyrë të thjeshtë. Çdo vend antar i NATO-s ka të drejtën për të vendosur veton. Kjo nuk do të thotë që ne jemi, do të thonë, në pavarësi plot, por relative në raport me çështje të tilla. Maqedonia, domthonë, ka pas dhe ka aspiratën e vetë u bë vend antar i NATO-s. Po ashtu Malizi, po ashtu edhe Serbia ka vendosur një raport dialogu me NATO-n. Të gjitha këto ndërvarren nga qëndrimi i Shqipërisë në një moment caktuar, nëse ka çështje të pazgjedhura të shqiptarëve në Maqedoni, në Malzi, apo edhe çështja e dialogut ndërmjet Serbisë edhe Kosovës, Shqipëria mund të kishte një rol shumë determinant në NATO për ta kthyer këtë në një çështje debati dhe të merrte mbështetjen e duhur edhe në raportin e dialogut dhe zgjidhjes së shtetformimit të shqiptarëve në Maqedoni, kështu pra mund të ishte një faktor plus në favor të interesave shqiptare. Por edhe për çështje të tjera që kanë për të kthyer në një faktor si themun promovues, do të thënë si vend antar i NATO-s. Nuk është çështja NATO në kohët e fundit e kemi parë vetëm si një raport ushtarak. Nuk është raport ushtarak NATO. NATO e ka një element shumë të rëndësishëm vektorin ushtarak. Por është një aleancë politike dhe brenda kësaj aleance politike për fatin e mirë na është dhënë mundësia që të gjykojmë dhe të vendosim politikisht
në pothuajse mënyrë të barabartë me vendet fuqishme duke filluar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, ose minimalisht ose kemi këtë pavarësi për ndërtuar raportet e aleancat tilla ku ne mund bëhemi të djushëm dhe vlerësueshëm në politikat që bëjmë. Ju vetë çfarë besoni në këtë proces? Çfarë do të sjellin ditët në vijim, duke e njohur prej vitesh, duke e parë dhe çfarë do të sjellin për botën, jo vetëm për Shtetet Bashkuara të Amerikës, në rastin konkret, nëse zoti Biden fiton? Në qoftë se zoti Biden fiton, atëherë do të ketë një rikthim të politikave globale. Pra do thënë, si themu, politikat proteksioniste, do këtë, më të temë politikat globale, një rikëthim në, po flasë në konferencën e Parisit përsa i përket ndryshime klimatike, është një angazhim i zotit Biden, do këtë ndoshta një politik më pajtuse edhe brenda Aleancës Atlantikut, me gjithë se unë mendoj që kërkesa e zotit Trump për rritjen e bugjetit mbrojtjes ka qenë një kërkesë jashtëzakonisht e drejtë për ta vendosur binar funksional, nuk do ketë ndryshime shumë të mëdha nga pikpamja e organizimit gjeopolitik, por shpresoj që të ketë po ashtu dhe një angazhim më të madh, më permanent në rajonin e Ballkanit. Ka çështje të tjera pasaj që kanë të bëjnë me organizatën botërore të shëndetësisë apo me struktura të tjera ku do thonë ka marrë një pozicion Trumpi të ndar. Çështja është që qasjet karshi Izraelit, qasjet karshi Korez Veriut, qasjet që kanë bëjnë me Iranin, apo problemet që dalin të ashtim me Rusin edhe me Kinën, përveç se forcës dhe autoritetet e Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndoshta kërkon një lloj raporti më solid të vëndeve demokratike, dhe përdo të thosha mënyrë të veçantë NATO-s. Por ndoshta me një mandat dytë Trumpit, do thënë pas gjithë ati, një konfirmimi ti, mund cilëte, do thënë, eci në këto drejtime të një soliditetit të Aleancës Atlantikut Veriut me, jo vetëm nga pikpamje shpenzime, por dhe politikave të përbashta, një agresivitet të vëndeve demokratike në raport me atë që ka po bërë Irani, që do thënë nuk po pyet për asin regull për saj përket ndërtimit armëve bërthamore, dhe për të parë pastaj një politik më të harmonizuar sigurie dhe ekonomike me të gjitha vendet e Bashkimit Evropian përsa i përket ndikimit të Rusisë si fuqi energjetike, por edhe në raporti ushtarake që ka krijuar, dhe një pozicion shumë më drejtë në raport me Kinën, e cila është bërë faktor shumë i rëndësishëm sot në politikën globale. Bota do jetë bipolare. Në këtë botë bipolare mendoj që vendet demokratike duhet të jenë bashkë sepse nuk e fus Kinën në vendet që ndërton një pol demokratik. Dhe të shojmë se çfarë do të ndodhe, ne besoj gjithë jemi qartë që ky proces, por nga mënyra se si po zhvillohet, do të zgjasë dhe nuk do të jetë aq e shpejtë. Tani, fakt ne jemi në limitet e kohës, por një pyetje nga politika unë do ta drejtoj, sepse kemi disa ditë që tentojmë së bashku me kolegët për kuptuar diçka më shumë nga zoti Basha përsa i përket sjelljes së me aleatët. Konkretisht Daniela Maloku e ka pyetur zotin Basha se çfarë po ndodh me listat, kur ne do t'i kemi dhe përgjigjja ka qenë në klishe, kur t'i kemi gati, do t'ju bëjmë publike. Tani ideja është, apo ju mban zoti Mediu ju si aleat tradicional po si parti të vogla pending ose le të themi pezu zoti Basha, çfarë po ndodh? Si është formula? Ju madje në disa deklarata keni qenë i qartë drejt për drejt me zotin Basha, po a mund të na sqaroni çfarë po ndodh? Atëre ka dy pozicione. Unë nuk do të konstatimi juaj mund të jetë i drejtë nëse unë do prisja si çdo bën zoti Basha. Partia Republikane ka organizuar strukturat e vet në gjithë nivele. Po, ne kemi ndjekur, kemi dhe tenton që të shikoj një organizim politik qoftë edhe mbete. Po ta shikosh nga pikpamja e interesit elektoral, dalja mbete apo dalja në koalicion është, do thonë, pothuajse në të njëjtin marsh votash duhet për të marrë deputetin. Dhe ky mund të ishte interes për Partinë Republikane për dalë mbete se ka dhe element tjerë pozitiv, të cilat nuk janë brenda koalicionit. Pra ju jeni përgatitur që dilni po sa çfarë fitoni nëse dilni më vete? E keni bërë kalkulime? Partia Republikane ka pas një historik elektoral të vetën pasuar mbi atë historik elektoral dhe organizimin e vet. Tenton don qëllimi i Partisë Republikane është krijimi i grupit parlamentar. Ky është qëllimi i Partisë Republikane. Don duke mbështruar atë çka është historia elektorale dhe politike, por edhe mundësitë sot. Nga ana tjetër, unë mendoj në përgjegjshmërinë tonë politike, edhe në pikpamje individuale, edhe si Parti Republikane, ne nuk duam që asnjë vot e cila nuk kthehet në mandat shkojë në favor të Edi Ramës. Prandaj mendoj që shumë e rëndësishme, pra përcaktimi një platforme të qartë politike qeverisë që vjen si kontributi të gjitha palëve nga e majta në djath, një do të thënë organizim qeveritar i cili nuk përfshin vetëm leadershipin politik të opozitës, por energjitë të reja dhe kapitale historike të vlefshme të zgjedhjes, dhe për të shkuar pasaj dhe varianti elektoral që është më i mirë për të optimizuar votën e zgjedhjes. Kjo është politika që duhet ndjekur. Nga ana tjetër duhet ta shikojmë realitetin siç është. Unë nuk pres ndonjë arsye apo racionalitet nga Rama dhe e kam thënë vende tjera nëse do presim këtë si jemi të arsyeshëm apo racional vet. Ka filluar procesi manipulimit, do thënë nga të gjitha pikpamjet, nga historiku që ka pas Edi Rama, por edhe me ndryshimet politike që janë bërë për ta përçarë opozitën,
dhe për të krijuar probleme çdo qendër votimi. Opozita ka domosdoshme jo vetëm përcaktoi kandidaturat, por organizimin qendër për qendër votimin për të përballur. Çfarë bën zoti Basha? Çfarë po ndodh me Partinë Demokratike? Po, ka një ka një proces don që ka të bëjë me. E një mirë, për këtë s'ka diskutim. Ka një proces që ka nisur brenda Partisë Demokratike, ka dhe një proces që ka të bëjë me reformën zgjedhore, e cila për mua nuk ka asnjë lloj vlere, siç përgjigjet e bir Komisioni Venecia, se përderisa Edi Rama refuzoi Europën, refuzoi Shtetet Bashkuara të Amerikës, do ta refuzojë edhe Venecinë, i cili është një branch i këtyre marrëdhënieve. Është shprehur që do të implementohen pas këtyre zgjedhjeve, quajmë historitë mbyllur dhe nuk ka kohë për të ngarë. Rama ka vendosur që do të marrë pushtetin me çdo kushte sikur ta marrë kutinë e votimit gra. Përballë kësaj kërkohet një organizim tjetër i opozitës shqiptare. Dhe këtë po kërkoj që duhet sa më parë çdo kohë që kalon është në disfavorin tonë. Dhe këtu duhet të konsideruar jo vetëm faktorët e opozitës bashkuar sot, por çdo faktor individual dhe politik. Zotin Basha ta bëjë një gjë tillë. Po ne kemi diskutime zotin Basha rreth kësaj çështje dhe kemi rënë dakord që duhet fillojnë sa më shpejt do një gjykim me nivel shpejt me nevojën që ka Shqipëria. Por e kam thënë që ka disa gjëra që kanë bënë me opozitën dhe kanë bënë me institucionet. E përsëris edhe një herë, ky parlament antikushtetues. E gjeni një formulë për dalë në këto lista? E keni qartë, keni bërë kërkesat të zotit Basha? Nuk ka shumë formula. Ka një formulë që favorizon ose të ta pranojë pala tjetër? Që ta sqaroj. Ne kemi një bosht politik që është Partia Demokratike. Po. Dhe pastaj kemi gravitete të tjera që vijnë nga e majta në djathtën për ta plotësuar dhe optimizuar votën. Është e rëndësishme ruajtja e leadershipit dhe peshës së Partisë Demokratike dhe ndërtimi i koalicionit ku optimizohen votat nga e majta në djathtë, sepse ndonjëherë unifikimi mund të shkojë në dëm të maksimalizimit të votës. Pra ka disa që ju po thoni për LSI-n tani. Jo, se kam vetëm për LSI-n. Mund ne duhet tentojmë si LSI-a dhe për e tjerë të maksimalizojmë votat tona. Pra edhe PD-ja të ketë forcën dhe peshën e vetë. Dhe mund të ketë variant me një apo me dy koalicione. Për kjo duhet vendosur sa më shpejt. Unë nuk pres që do me në Komisionin Venecës të të rikthehemi të modeli vjetër. Dhe në rast se rikthehemi të modeli vjetër, kjo është në favorin tonë, sepse jemi secili në listat e veta dhe kështu kontribuojmë gjithë brenda një koalicioni opozitar. Prandaj sa më shpejt ta marrim këtë vendim, aq më mirë është. Çdo ndryshim që do ndodhi sipas Venecias në pritshmërinë tonë pozitiv, nuk na bën dëm, vetëm na ndihmon. Unuroj që të pak të mos jemi me hapin e Bashës, që një muaj para zgjedhjeve, se de facto ju jeni Bashës është hapi i liderit, kështu që ju nuk mund vendosni mua në konflikt me hapin e liderit. Jo, as nuk e tentoj një gjë tillë, por duke marrë shkas nga ajo që thatë që duhet të ecim pak më shpejt, besoj se kaq kemi drejtën e gazetarëve ta themi ta kuptojmë. Megjithatë, unë falenderoj shumë që isha në studio, si për zgjedhjet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ashtu edhe për atë se çfarë mesazhi ka dhënë, ka qenë i qartë, pak më për ata që dinë ta lexojnë politikën. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit.